Yne që i blejnë, jetojnë për tyre, po ndihmat që i dhon familjarëve të vet, ata janë pasuria e këtij vendit. Nuk e ka borxh për më ju shtrejtur jeta thashtë. Në qoftë se na kanë ndihmu, Sa më na që që kanë ndihmu. Në qoftë se ata po na shtrejtojnë rrymën a? Po, ta shtrejtojnë. Momentin që vjen edhe ka ardhur në pushtet kjo qeveri, tu ka shtrejtuar rryma 120% ose 115%. Po se veç na ka ndodhur. Po, çka ka lidhje? Ka beza ndërkombëtare për luftës së Rusisë Ukrainë. Gjithkund po botës çfarë faktori je ti për me kqyr po, pjesë po, tjera. Po na rrymë s'prodhojmë. Pse s'prodhojmë? Po na s'prodhojmë, pse s'prodhojmë? Albin Kurti ka thonë kina rrymë. Po se çka hajnë atë tu po di që tash, çka ta ka shkatërru këtë vend. E, tash pse ka ardhur ky? Po bon panele solare, po bon Mitrovicë flutrat, ka dalë edhe është energji e pastër, edhe ka dalë po kthehemi ka perëndimi, po kthehemi prej lindjes, ka na sheke me do turq, me do turq ishin e përkësi, me do çfarë ka lindja, ja, kjo është mundësia, është edhe mundësia, edhe nga, ja, ne të fërshnikit i dha, po është është i ka dhe Kurti, po, zoti Drenor, është i ka dhe edhe Kurti. Ata erdhën me Martin Berishën e me Nagip Krasniqin e me marr pare. Nuk e, pa libra mos s'është argument. Po s'është argument. S'është argument. Jo, sa i përket që ti për cakton për argument. Jo, po a do qysh? Mos fol për kekun. Çfarë po thu për kek? Pse mos më folën e? Po mos fol më se keni ardhur vjedh, keni vjedh kek. Kush ka vjedh? Kush ka vjedh? Çka qeveri? Po jo, s'po tham ty. A mos i keni vjedh? Po jo, se po përzin në qoftë në qoftë e tani je para pse mund të pas pasoja ligjore, kujdes. Po lidhje. S'kem nevojë për vëlla, veç të jesh i kujdesshëm. Edhe ashtu e ke pas mbyt edhe Ramiz Lladrovci me dal padi. Po, kështu që edhe mua më bën jo hiç gojë se ka. Jo, unë asnjë padi s'e kam, po je bash e kundërt, ai ka bu padi, pas s'përzit ai s'për. Sepse veç pa shpurt më bojnë. Mos shtet kanë vjedh në rrymë. Më mos se çta kanë vjedh në rrymë. Po ti po thu. Po jo ti po thu. Ti po thu. Kush hajna tu, ço të hajna? Ku janë ku i kam hajna unë? Drenar, argument, argument drenar, realitet. Jeni hy në një po, ju realitet. Ashtu i thatë edhe jo. Vetëm se e ki problem. Mos e përkrah se e ki problem me në tu. Jo, në veç të vërtetën që e di unë që është. Ti mirë, kauzë, për me notu mirë. Kauzë, si reforma drejtësi për ushtë kauzë. Për me notu mirë. Reforma në drejtësi që s'bo mirë. Tu unë jam i dyshim ato të vazhdu me jetu këtë vend ajo. Ti duhet më lidh pak me najra diçish, pak me kon pak shpion, po ti shpion si. Unë nuk e kam. Unë kam një kauzë një jetë që ndjeki pesë jam politikisht i angazhuar 2016. Drejtësia, sepse ja kem çu prokurorisë, hajnat vizatum nuk i kanë hjek. O burr, ti çajën që dani i këshyr, edhe çuditesh vet. Komplet faktume, po nuk i kanë hjek. Edhe unë po pres mu bo një veting, edhe mi nxjerr prej vrimës të minit që ata, sa t'i nxojmë gjallë, edhe mi drejtu. Sepse për që ato luftaj, ajo është një kauzë, për mu është, që ka qenë liria e Kosovës, është liria që ky popull duhet me pas për një sistem të drejtësisë. A ka hapësirë për dyshime, siç po thotë kjo për votat diasporës, a jo? Tani unë edhe herë po përsëris, e kam thonë shumë shpesh në po. emisione. Diaspora, unë e quj mërgatë, se diaspora është duke të po, pak më mërgatë. Mërgata jonë është ajka e këtij vendit. Në çdo proces i ka ndihmu këtij vendit shumë. Nuk ka mërgatë të lidhne ma shumë me vendlindjen se mërgata e Kosovës. Nuk ka mërgatë në botë si mërgata e Kosovës që investon në vendin e vet, që i ndihmon vendit vet, prandaj është kogja e ulët Bile për nivel nacional, se për nivel lokal mund të themi, se fundi ja fundit, kryetarët megjithatë kanë çështje pak ma tepër administrative, ofrime të shërbimeve qytetarëve. Edhe mos votofshin për nivel lokal, e ka një kajde që duhet për neve. Veç për nivel nacional, kur ata e shohin një sistem demokratik që funksionon dhe e dhon kontributin që e shohin prej këndvështrimit vetë që këtu s'ka funksionu, se ata vinë, dy herë n'vit vinë, vinë tonë verën rrinë po, qëto. Po që e kanë bo që ndryshim kur janë ardhë edhe gjatë verës? Si po mënën? 3-4 vitet e fundit? A e kanë bo që ndryshim, kur janë ardhë? Nga para 5 viteve? Nëse vazhdon trendi 80%, ata realisht i kanë thonë mirë të qeverisë. Që kjo është demokracia, demokracia është që kjo. A e din ti qysh më të qeverisë shuhet si në Gjermani? Po, se din, jo, se ishte. Jo, ne përcjellë Po hiç nuk e din me çka përballet po, qytetari. Po ju bre nuk e din. Po ju bre nuk e din. Po ju bre nuk e din. Po pse po thu se din? Po se din bre? Mos e thuj nuk e di as ata qysh po hjekun na. Francë shumë. As për Francë. Jam gjermanofol, s'kam ndjek bursë në Bundestag, po, praktik në zyrë të deputetit gjerman. Po politikën gjermane ta përcjellë se të Kosovës se tu s'din. Ti nuk ja fut kat. Po jo burr, po nuk mundem me di as na, as ti as unë. Jo ka dal, mos më thuj ti s'din. Jo bre se din as ti qysh jeton në Gjermani dhe qytetarët. Po jo këtu gjysën e jetës e kam në Gjermani. Po, kam studiuar në tri universitete të ndryshme. Ja, ti tani di. Tri universitete të ndryshme kam studiuar atje si përse. E ke ditë tani qysh po jetojnë në shtëpi në Kosovë. Kush? A ke ditë edhe këtë? Po, se çdo 3 muaj e marr. Edhe jam thonë, ku, ku, qysh ka mundësi, qysh ka mundësi e çeli derën e kam gjikut, a di qa kam gjikut Drenicë, a di qa kam gjikut Drenicë, edhe e sheh bërllogun, e sheh pakulturimin, edhe e sheh atje ndryshtu, hej, që ky vendi çka duhet me bo me ndryshu. Nëse do të mos i dolën votat atje, tash janë të mirë diaspora. Për çfarë e lexesh ju thurin diasporës? Jo, diaspora është mirë. Votat e diasporës nuk janë numëruar hala. Janë numëruar vetëm në për përfaqësi diplomatike, se na jemi. Kjo është që votat e shumta kanë janë si do qoftë, si po do prapë se prapë trendi është edhe atje sikur në Kosovë, njerëzit besojnë ti njeri, mi vazhdu reformat edhe manipuluar, sepse na jetojmë demokraci dhe do ta respektojmë shumë shumë dam edhe e dëmton procesin zgjedhor në qoftë se janë të manipuluar, në qoftë se janë të manipuluar, po absolut. Po edhe për atë duhet pas, po e keni po, pa keni po bre, që edhe atë do të Po jo, këtë.